Kommuna är Feriza e qenë nga sot ka nisur një aksion humanitar për të dalën dimra jonëve të prekura nga vërshimet e fundit në Kosovë. Në krye të këtij aksioni si koordinator është vendosur Agonxhiri Potoku, i cili gjatë një bisede ka thënë se ky aksion do të koordinohet me bizneset dhe ka për qëllim që rajonet e prekura të ndihmohen me pako të ndryshme sipas nevojave që kanë ato rajone. Madje ka shtuar se këtë aksion po e ndihmojnë edhe artistët Ferizajas. Po, na jemi të prekur me vërshimet që ka ndodhur gjithanë drejt Kosovës në komunat e prekura. Dhe sot në takimin e mëngjesit me kryetarin e komunës zotëri Agim Aliun, kemi vendosur që të jemi bashkë ndihmë të atyre. Ne do të kryesisht ndihma jonë do të jetë me bizneset, për çka që bëjmë thjesht gjithë atyre që na dalin krah, dhe do të jetë një maunë e cila do të jetë pozicionuar te palestra e sporteve, ku diskutuam me gjithë ato komunat që janë të prekura dhe kërkesat e tyre ishin bidon me ujë, shtretër, dyshek, pako ushqimore higjienike, do të thonë kërkesat elementare tyne që i kërkojnë. Ne do të jemi sot me gjithë ata që duan të ndihmojnë. I falenderoj pafundësisht gjithë ata që na kanë thirrë se ka ndonjë aksion për komunat e prekura të vërshuara në këto ditët e fundit dhe ne sot ju përgjigjemi institucionalisht, zbashkë me kryetarin Aliu dhe kemi një përkrahje nga shumë biznesmen, nga shumë artist, këtu vlen të përmendë që kemi përkrahje edhe të muzikut edhe të Lavina Tahirit, që do të jemi gjithë bashkë të bëjmë pamundur edhe të sa do pak të dalim ndihmë, derisa qeveria e Republikës Kosovës të ndajë fondin emergjent që për ndihmën dhe ne do të rrim duar kryq. Ne do të jemi sot në takim me gjitha bizneset që na kanë telefonuar, kanë shprehur nga dëshmi që do të ndihmojmë dhe besoj që brenda pak ditësh ne do të jemi gati që ajo maund të adresohet te komunat e prekura për ato që kanë më shumë të nevojë. Besohet se ndihmat e grumbulluara do të shkojnë të gjitha rajoneve të prekura. Pa dallim, gjithë ato që ka nevojë për ndihmën tonë, do të jetë kryesisht me ato që përmenda më lart. Nuk kemi krijuar ndonjë fond që të grumbulloj para, po me ato që ka ato komuna të vërshuar na kanë kërkuar, ne do të përgjigjemi me ato. Shpresoj se Feriza ka një shtëpi të humanitare dhe ka një numër të madh të bizneseve që do të kontribuojmë. Ne çysh sot jemi në aksion dhe besoj që ka fundi javës do të mbyllë gjithçka. Në këtë situatë, u apelohet atyre që dëshirojnë të ndihmojnë se e kanë një adresë ku mund të orientohen. Gjithë ata që duan të ndihmojnë, e kanë një adresë, unë jam koordinator social për komunën Ferizaj, zoshëm e kryetar dhe gjithë ata që janë në të mirën atyre që kanë nevojë për ndihmë. Rajoni i Mitrovicës dhe i Drenicës kanë qenë më të atakuarit nga rreshtet dhe vërshimet. Shumë dëme materiale janë shkaktuar. Sanimi i tyre kërkon mjete dhe kohë. Në këtë rast, solidariteti qytetarëve me këto rajone është më së i domosdoshëm.